do tot Çfarë do të arrijë Serbia në moment sa e kërkesë, në moment ngritjes së kësaj çështje deri në Këshillin e Sigurisë. Por në thash edhe më herët në një studio. Për fat keq kryeministri ka zgjedhur që të jetë protagonisti ai dhe jo shteti i Kosovës. Dhe për të paraqitja në Këshillin e Sigurimit problem pas krimi i krizave të vazhdueshme është duke vënë në qendër të vëmendjes, apo si duket ajo është ajo çfarë ai ka synim, se për ndryshe është duke luajtur edhe politik dyfisht sepse ai në fund funit ka pranuar marrëveshjen e orit në cilin Serbisë i lejohet që të financoj serbët lokal duke përfshirë edhe institucionet shëndetësore, arsimore e tjera tjera, pensionale e tjera. Do të thotë, ky në njërën anë pranon marrëveshjen, në tjetrën anë krijon kriza përkinëse betejë me Serbinë, sepse ne nuk kemë betejë me Serbinë, ne kemë kriju shtetin tonë dhe jemë dialog për aqë sa na kërkon bashkësia ndërkombëtare. Por rikthimi në cilin proceset janë përfunduar në vitin 99 dhe 2008 me shpallin e pavarësisë, si duket kurtit po i mungon ajo periudhë dhe tash e kompenzon përmes krizave të tilla.